Tani do të flasim në këtë momente në rubrikën tonë të tëftuarit, sërisht me një temë e cila prek shumë njerëz. Ka prekur është sëmundja e shekullit, siç themi, ankthi, për jetimet e tij. Shumë të rinj po përjetojnë ankth, por jo vetëm të rinj, dhe ka dhe persona të cilët përjetojnë situata të ndryshme dhe këtë gjë reflektojnë përmes shqetësimeve të ndryshme që lidhen pikërisht me simptomat më karakteristike. Ndonjëherë këto simptoma i neglizhojmë, nuk i kushtojmë rëndësinë e duhur dhe më pas na çojnë në simptoma më të vështira, saqë edhe vetë kurimi i tyre është ndoshta më i vështirë. Me psikologen dhe hipnoterapistën Fleura Shkëmb do të diskutojmë pikërisht për disa metoda shumë të thjeshta dhe praktike që mund t'i realizoni tek vetja juaj për të mposhtur ankthin. Fleura, kënaqësi që të kam në studio, doktoresh Fleura Shkëmbi. Kënaqësi. Shumë më të marrë bërë shumë rutinë pjesa e ankthit, ose edhe vajzave që po studiojnë, ose më thonë aman të lutem, na lodhe me ankthin, na mërzitem që përsërisim të njëjtat gjëra. Por, çuditërisht, përsëri, kur ne pyesim se kush është tema që njerëzit duan të dinë më shumë, dalin sërish tek ankthi. Sepse kanë ankthin brenda vetes. Ankthi është brenda nesh, brenda të gjithëve ne. Dhe më kujtohet kur kam qenë unë studente, i bëj pyetjen në një profesorit dhe i them, po mirë, ne psikologët na ka ankthi ose psikiatrit, dhe ka qeshur shumë, dhe më thëmë me naivitetin tim, dhe më thot pa tjetër, dhe ne jemi si gjithë të tjerët, na ka ankthi, stresi, burnout, i pra këto, do t'i kategorizoja dhe do t'i mblidhja në një, difuzja në një tas, si zgatua në juve, po ka ingredientën të ndryshëm. Po, mund të quhet sëmundje, mund të quhet fjalavje nëse e krahasojmë me tasin, siç ju thatë recetë. Pra është një sëmundje ankthi? Atëherë, hyn te çrregullimet, ankthi është një çrregullim më vete, që në librin e madh që kemi ne të DSM-5-s, pra libri i diagnostikimit nga Shoqata Amerikane e Psikiatrisë, është kapitull më vete dhe diagnostikohet. Pra ti do kesh disa kritere, në bazë të këtyre kritereve ti përcaktohet. Nëse ke ankth, për shembull, ankth të përgjithësuar, nëse ke ankth ndarje, nëse ke fobi, nëse ke ankth social e kështu ose ankth pas traumës, pra janë disa kategori më vete. Por ajo që kanë kemi ne njerëzit është ankthi i përgjithësuar. Pra është gjëja që ne nuk e kuptojmë. Për shembull, ankth për çdo gjë, frikë irracionale. Pra do kalojmë bobo, do ikim fëmijët në shkollë dhe kur të kalojnë aty te rruga do ndodhi diçka. Bobo do shikojmë dhe krijojmë bobo vajtëm këtu apo do ndodhi kjo gjë, pra jemi gjatë gjithë kohës në këtë aspekt. Që do të thosha në alert, pra truri jonë është gjatë gjithë kohës i angazhuar dhe nuk qetësohet. Ose në njëherë do të thosha që ku ne ngarkojmë vetën është si ai automati i dritave që ti ngarkon dhe automati bie. Po në që se ti do të mbash me dorë që duhet të ri lartë, atëherë çfarë do ndodhi, do shpërthej. Njëta gjë është edhe me ne, pra ne ngarkojmë, nuk shkarkojmë me asnjë lloj teknike, flas në fillesat e veta, më pas nëse e ke lënë, kjo gjendje ka agravuar, normalisht që duhet shkuar tek profesionistët e shëndetit mendor, që do jetë ose një psikolog klinik ose një psikiatër. Pra vendoset diagnoza dhe më pas ti do kalosh në trajtim. Trajtimin mund ta bëjë një psikoterapist, mund ta bëjë edhe një këshillues. Pra ky është drejtimi i duhur. Jo, pikërisht aty ku ju thatë tek simptomat, pra ju përmendët këtë zinxhirin e filmit që personat e prekur nga ankthi bëjnë për situata të caktuara. Cilat janë ato simptoma të tjera që do të na shqetësojnë apo që do t'i njohim, se shpeshherë i neglizhojmë ose nuk i njohim për shkak se themi kështu shqetësohem, unë jam tip që i marr gjërat me stres. Deri këtu jemi. Deri këtu dhe edhe fiks kjo është një, them që për shembull kur të ulen në poltron, në pacientë thonë se unë jam shumë tip i ndjeshëm, edhe se unë kam këtë... Po ndërkohë njerëzit duhet të ngankthi. Ngankthi, po, në përgjithësi njerëzit e ndjeshëm. Dhe unë them, dhe ja u them dhe pacientëve, vetes time, po miqve, që unë jam person që kam punë shumë të vështirë, si gjithë terapistët e tjerë, por unë jam e fatë, sepse mua më vinë njerëz shumë të mirë në terapi, në kuptimin
që njerëzit e ndjeshin, pra mos na marrim pjesën që bobo, angthi, çfarë po na ndodh, un jam shumë e smur, se ka dhe njerëz të tjerë, ëh, dhe angthia ose bën shumë alarm, se nuk e kupton. Personat që janë përreth nuk e kuptojnë. Vin aty bashkë, nuk e kuptojnë një herë, pastaj më pas ta ndihmojnë. Për shembull, kur i kap ataku i panikut, shumica e vlerëson që janë po vuajnë nga çrregullimi i ankthit, ataku panikut, kur shkojnë në spital dhe doktori thotë që nuk e gjithë shkon në urgjencë, se duket sikur po i pushon zemra, kanë një atak në zemër. Pra, kanë një rrahje të shpeshta. Dhe dy gjërat kryesore për shkak që ndodh tek një njerëz që është në proces ankthi bobo, edhe në atak paniku bobo, do vdes, do të çmendem. Këto janë të dyja dhe njerëzit shqetësohen shumë që mund të kemi vetëm një nga këto mendimet. Po kisha frikë se mos i bëja, mos e kam frikë mos i bëj dëm vetes time, mos i bëj dëm dikujt, mos hidhem, ndërkohë që këto janë thjesht mendime të përpunuara në tru. Ne jemi lodhur shumë. Shumë. Kemi dhe disbalanca kimike, pastaj që duhet shkojmë të bëjmë diagnostikimin tek një psikiatër profesionist, na duhet në qoftë se jemi në një nivel më të agravuar, na duhet të marrim dhe ilaçe, por në përgjithësi nuk duhet ta lëmë të shkojmë deri në këtë pikë. Kur jemi deri në fazën e frikrave apo të frikrave, tjetër çfarë ndjesish, çfarë ato simptomash fizike? Kemi këto simptoma fizike, për shembull, kemi djeshtite të duarve, mpirje, kemi për shembull marrje fryme dhe anksiozët, një person, nuk dua ta etiketoj anksiozët, po personat që kanë ankth ato momente, fillojnë edhe marrin frymë me këtë pjesë të diafragmës, pra nga këtu dhe lart, ndërkohë që frymëmarrja pastaj që ne sugjerojmë është frymëmarrja me bark, që ti fillon merr frymë, nxjerr barkun dhe pastaj prapë nxjerr frymë shumë ngadalë në mënyrë që ti të fokusohesh tek frymëmarrja, se në atë moment përveç kësaj short breath, pra që je alarmuar, ne kemi dhe një shkëputje, pra kemi një disosacion, nuk kemi këtu, nuk kemi të lidhur me trupin, ndërkohë që kur fillon të frymëmarrja, ti kthehesh te trupi yt, te shisat e tua. Kemi tharje të gojës, mund të kemi dhimbje mbas kokës, mund të kemi të dridhura. Për shembull, ka shumë njerëz që thonë, kur pim kafen, si na jep si një lloj ftoje, ose na jep kafen, se më jep një lloj ankthi. Po, nuk e pim më kafen, se më jep një... Është kafja faj, apo jemi ne që kemi ankthi? Jo, jemi ne të ndjeshëm ndaj kësaj pjese. Dhe ka njerëz të tjerë që pin, Zmi apë ndridhje duar, po, se nuk ta përbalon, do të nuk ta përbalon organizmi. Dhe e njëta gjë është se si të kesh, ka që ndjeshëm, edhe të kesh këto simptoma dhe pastaj të kërkosh të bësh një hedhje me parashut. Gjë që... Një ndryshim dhe një lëhatje me njërshme emocionale. Me njërshme nuk e përbalon, do të organizmi. Dhe këto janë ato simptomat thash edhe djersitjet, ose ti fillojnë mendimet, pra këto janë simptomat fizike, fillojnë mendimet që thash, më bo, çfarë do ndodhi, kjo, mund të kalojnë në fobi, pra një fobi mund të instalohet në atë moment, sepse dhe ajo hynë të çrregullimet e ankthit, pra ti je në ankth dhe hipë në avion, ke u thuar kush e di se sa herë në avion, por në atë ditë ti nuk je mirë me veten tënde, ke pasur një shqetësim dhe bang, ajo instalohet, ajo frikë avionit instalohet në atë moment, dhe kalon në skenar të frikshëm. Po, në skenar të vërtet në skenar të frikshëm. Përveç këtyre simptomave, pra ne përmendëm simptomat apo ato ndjesitë që kanë personat, mendimet e këqija, gjithmonë mendimet negative, për situata të caktuara për veten, dhe për të tjerët, kur ne jemi protektiv ndaj familjarëve apo ndaj njerëzve të afërt, mendojmë skenarët e këqij. Është i shërueshëm ankthi? Kalon ndonjëherë ankthi? Sepse këta persona kanë përshtypjen që mendojmë që nuk bëhet, nuk rregullohet, nuk ikën, nuk kalon. Dhe cilat janë disa teknika ndoshta që mund t'na shpjegoni praktikisht që t'i kryejnë një person? Tani, më the, është i shërueshëm? Është apo jo i shërueshëm? Po, do thosha pyetjen i trajtueshëm. I trajtueshëm. Se po të themi i shërueshëm,
do thot që është sëmundje dhe ne fillojmë, mendojmë, agravojmë trurin, merr komandën e frikës. Se duhet jemi të kujdesshëm në terminologjinë e zgjedhur. Po, studentët e din, e din që vetëm me fjalmë, në terminologjinë dhe them, ne nuk shërojmë, flasë për psikologët, jo mjekët, mjekët është tjetër gjë, por psikologët, terapistët, sepse ne trajtojmë. Trajtojmë. Dhe ankthi është i trajtushëm. Do shikojmë se në çfarë niveli jemi. Jemi në nivelin që mundemi ta përballojmë dhe të ndryshojmë cilësinë e jetës dhe mendimin e një profesionisti, pra që është një terapist apo është një këshillues, apo më pas ne kemi nevojë të marrim dhe ilaçe, se mund të ketë momente të caktuara. Varet faza që është agravuar. Varet po. Ka filluar marrin njerëz që marrin vet ilaçe. Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme që duhet ta prek, sepse shkojmë farmaci, kërkojmë një trajtim të caktuar, kam ankth, kam këtë lloj gjendje. Na përkeqëson më tepër situatën? Një trajtim pa bazë? Nuk e marrim dot ne. Për shembull, mua kur më vjen një pacient, unë nuk kam të drejtën as të jap ilaçe, as të heq ilaçe. Që jam profesioniste, jam psikologe klinike. Unë dhe kolegë të tjerë, pra ne nuk mundemi, këtë e ka vetëm psikiatri, dhënia ne ilaçeve. Tani, nuk e di se si është, po njerëzit në momentet të caktuara, marrin vetë, ose e ke pirë ti ilaçin, të ka bërë mirë ty, do ta pidhe unë. Jo, ju lutem, kjo është, pastaj që të lozësh dhe me veten, me situatën, mos ta marrësh seriozisht, dhe të mos mendosh për një periudhë më të gjatë. Pra, më e mira është ta kapim që në fillim. Pa fillestar. Dhe pikërisht në këtë fazë fillestare do duhet të qëndronim, sepse ndoshta sa më herët të ndërhyjmë dhe të menaxhojmë ankthin e të ta trajtojmë atë, aq më lehtë është për më vonë. Vetëm nuk besoj se kalon pa u trajtuar dhe pa u këshilluar. Njerëzit kur vinë thonë u përpoqa shumë vet, po ka ardhur momenti që kam nevojë për ndim. Dhe normalisht që ndima e profesionistit është aty se e di se si do të situatën drejtoj, pa tjetër. Dhe ne nuk duhet ta lëmë deri në këtë fazë. Pra, duhet të merremi me veten. Dhe do bëja një pyetje që sa kohë merremi ne me veten. Dhe një student më tha, po mirë, që do më thuash ti mua me meresh me veten? Okej, me që do të them unë me që mere me veten? Sa ko ti ri dhe qetësohesh pa telefon? Sa ko ti, kur je shumë e shqetësuar, meresh me kudi unë bër një banjë me ujtë ngrotë, vë relaksohesh me, për shumë mund t'i futesh këmbët në ujtë, të ngrotë me vajra, kripsot, disa gjëra elementare, por dhe ajo është kohë për ty, se ti je prapa ty me veten, dhe jo vetëm kash, por në atë moment që je duke më marrë me veten, ku janë mendimet e tua? Janë këtu? Dhe unë vazhdoj të them, ne sa herë bëjmë dush, sa herë jemi vetëm në dush, ne si jemi vetëm, ne jemi gjithë kohës me dikë tjetër në kokën tonë, po më tha kështu, më bëri kështu. Jemi duke zgjidhur një problem dhe ti prap nuk je duke shijuar atë pjesë. Pra nuk je duke u kthyer te vetja jonë, te vetja jote. Pra ka një teknikë për shembull që budistët, zen budist, po janë në pjesën më ekstreme të qetësisë. Pra ata vazhdojnë te pjesa e relaksit edhe pa folur, pra shkojnë në një waterfall, në ujvar, dhe qëndrojnë aty me ujnë që i bie, me orë deri sa të mos e ndjenjë më trupin. Deri sa të ndjenjë një lojmë pirje, pra ajo ujvarës kërë largon atë mendimet e këshia. Pra ti arrinë deri në këtë gjendje, ne nuk mund të kalojmë të kujvarës, se semi murqë. Po kemi një dush këtë në shtëpi në rastin më të afërt. Ka që ti fillon dhe përdor dhe vendos në punë, se fjalla përdor është tjetër, por ti fillon edhe ndjen, percepton ujnë, shien, nuhatjen, pra ti je këtu, je e lidhur me veten dhe me trupin tëndë. Kjo është të meresh me veten.
Pra ta nisim nga kjo pik, të meremi me veten, një dush i ngroht për të qetësuar. Një dush i ngroht, një qetësi, një ecje në natyrë. Pra thjesht një ecje në natyrë, ose një anvis e cila gatuan. Po në momentin që gatuan, ajo është përqëndruar aty, dhe është mindful, mindful kjo është, që ti je komplet e fokusuar në momentin tëndë. Dhe më ndota një që kam visa t'ju heqesh gatimin. Tu jemi të shprehje që kam gatimin anti-stres. Po, kjo i qetëson. Po, sepse kjo person nuk është farë, është futur në një gjendje transi, dhe kjo është brillante. Pra, kjo person është këtu te kjo pjesë, kjo është pjesë kreative. Dikush tjetër mund të merret me pikturë, dikush tjetër merret me kopshtari. Pra, je komplet i fokusuar aty. Dhe të gjitha, të thash, të pesë senset e tua janë aty. Nuk je, do më thënë, duke gatuar dhe je tek, ku di unë, çfarë më tha bosi, çfarë më tha shefi, po kur i ka u bëra uzura me këtë, dhe ti vazhdonë, e përpunon. Dhe normalisht që dëlodesh. Ka gjithmonë një burim të tillë anksi, apo ka dhe persona që themi në gjuhën e përditshme, ndoshta nuk jam e saktë me terminologjinë, anksios, se kshu janë në natyrën e tyre. Pra gjithmonë e ka një burim shqetësimi që ka goditur, i ka lënë një gjurmë në tru dhe fillojnë këto mendimet. Po të pyesësh, shumica kanë kujtime nga fëmijëria. Pra, dhe një histori është që, jo vetëm histori, sepse do kalonim të trauma, por për shembull kanë pasur një gjyshe që i ka arritur, ka qenë gjyshja ka qenë fobike, ka qenë anksioze, mamaja, një hall, një gjaj, një pra ai ka qenë dhe fëmia është modeluar, e ka marrë atë pjesën e ankthi, bo ndodhi kjo. Ndërkohë që kemi disa njerëz që unë i admiroj, vërtet, janë që nuk kanë mësuar as të terapisti, nuk kanë qenë as në shkollë, por e kanë një lloj qetësie dhe përsëri këtë e kanë të marrë nga familja. Pra kanë pas një njeri shumë të qetë, që ka zgjidhje për çdo gjë. Pra ti nuk shikon vetëm pjesën dhe nuk mendon vetëm në mënyrën më katastrofike të mundshme, por ka zgjidhje, sepse në terapi mësojmë solution focus therapy, pra terapia e fokusuar vetëm në zgjidhje. Që do thotë ti vjen dhe merresh me pacientin një ose dy seanca vetëm të zgjidhja, sepse truri është i ngarkuar dhe punon vetëm tek problematika. Është një moment kur ne punojmë tek problematika, truri punon tek ky shqetësim që i sjell anksin, aty do drejtohemi përsëri apo është zgjidhja ta harrosh ta lëmë? Duhet të dalim përpara problemit. Nga problematika, pra, ku e çon ti gjithë fokusin tënd? Okay. Vetëm tek problematika. Tani, ky fokus kthehet dhe të shikojmë në zgjidhje. Pra, ka terapistë që merren vetëm me këtë pjesë, ta kthejnë pacientin nga ky drejtim në një drejtim tjetër që të mendojë për zgjidhjen. Pastaj në terapi më të thellë, ti punon që nga pjesa e fëmijërisë, që mund të jetë një teori që ankthi mund të jetë formuar apo të ketë hedhur bazat e veta deri tek fëmijët 7 vjeç. Pra ne duhet kushtojmë shumë rëndësi tek kjo pjesë, tek mënyra se si u drejtohen dhe si rriten. Pra një fëmijë që është ndarë që i vogël nga nëna apo nga personi që ka rritur, do ketë një ankth ndarje që do ta rrjetoj edhe kur të rritet. Kështu që këto janë fola shumë. Jo, absolutisht. Personat ose pacientët që ju takojnë, besoj se ju shprehen që kam kalu fëmijërit e lumtur, nuk kam asnjë lloj problemi, po kam këtë shqetësim, kam këtë ankth. Atëherë ç'a përgjigje jep në ju? Si nga ka burimin ky lloj shqetësimi, ky lloj ankthi? Apo edhe ju gërmoni në mënyra të ndryshme. Jo detyrimisht do kesh një traumë në fëmijëri. Edhe unë vetë kam pasur një fëmijë shumë të bukur. Më ka rritur një gjyshe që nuk e di nëse do ta mundem ta kem atë lloj dashurie në jetë, pastaj prindrit jashtëzakonisht të përkushtuar, por përsëri ajo pjesa e përgjegjësisë. Ti duhet ta bësh këtë se po nuk e bëre, ndodhi kjo, krahasimi, për shembull më vjen fëmijë dhe unë nuk punoj me fëmijë të vegjël, ka një moshë nga 10 vjeç e sipër dhe
përsërit të ky kanalizim, të ek pjesa e angthit apo të një shqetësimi që mund të kenë fëmijët, por më bën shumë përshtypje që kemi në moshën 12 vjeç, 12 vjeç është shumë herët, të kenë një lloj obsesioni të frikshëm. Dhe ky është pjesë e angthit, pra angthi është agravuar shumë, dhe thonë përse, sepse prindi do që ti të dalësh shumë mirë me mësime. Duhet të dalësh patjetër se po nuk dole, po smësove, po s'bëre këtë, ndërkohë që fëmia shumë vetë shumë i përgjegjshëm. Gjithsesi është ky imponimi që imponimi, i bëhet fëmijës dhe përjetimi. Lutem, domethënë tek fëmijët duhet shumë kujdes. Unë nuk jam personi që them se fëmijët nuk duhet vënë në shkollë dhe nuk duhet të mësojnë. Duhet të mësojnë, por mënyra teknika si duhet të drejtohen. Teknika dhe një gjë, unë jam më shumë se e bindur, që një fëmijë që nuk ka ankth, do mësoj më shumë. Se fëmijët që kanë ankth, do argjojnë më shumë ko. Më shumë ko të procesit të mësuarit, se e lexoj dhe nuk mbaj mend. Unë personalisht, kur kam shkuar në Londër, kam kërkuar një seans nga një profesoresha ime, një seans të thell, shumë të thell, për frikën ndaj provimeve. Pra kisha mbartur me vite ka shumë herë, bo, provim. Dhe çfarë përjetimi është ai pastaj bo provimi dhe unë kam patur të pjesë doktoresha, shumë problematike sepse doja patjetër notën më të mirë. Ndoshta të induktuar dhe të imponuar dhe nga familja që doni patjetër ekselencën. Gjithsesi kjo pjesa e ankthit tek fëmijët është shumë e ndjeshme, do doja të paktën një moment tjetër kur të kemi dhe më tepër kohë ta dedikojmë atyre për të trajtuar dhe për të thënë disa këshilla më specifike edhe për prindrit, por edhe mënyra se si duhet ta trajtojmë këtë pjesë. Sepse duke qenë se nga vetë ju ka dalë ky informacion që psikologët klinik flasin për rritje të rasteve të fëmijëve që përjetojnë dhe që kanë ankth. Është e vërtet apo jo? Jeni në kontakt me tonë? Jemi në kontakt, por që të dalim në një konkluzion duhet të bëjmë ca research. Secili ka ato vetat. Duhet të bëjmë një research. Po patjetër janë statistika. Po statistika dhe patjetër që përcaktuara. Turoj ditë të bukur. Faleminderit shumë që erdhën. Të kënaqësi që pata në studio. Dojmë gjithmonë gati për atë që mundem unë të jap. Falenderoj shumë. Faleminderit dhe juve që na ndoqët.